Zoti Utia, do të jetë në gjendje Turqia pra të neutralizojë edhe kërcënimet ajrore pa mbështetjen e NATO-s? Po tani nëse Turqia sulmohet, ajo do të sulmohet indirekt nga NATO. Pra Turqia nuk mund të pres ndihmë nga NATO, se nëse e sulmon Turqinë Greqia apo Izraeli, ata nuk mund ta marrin këtë hap pa lejen e amerikanëve dhe pa ndihmën e evropianëve. Pra nuk është se Turqia varet shumë nga SBA, edhe pse zyrtarisht është në NATO, Turqia është në bashkëpunim të mirë me Rusinë dhe e pam gjatë ditëve të kaluara mori pjesë edhe në BRICS, është e interesuar që të antarësohet në blokun lindor aziatik, po edhe botëror, të cilët përpiqen të formojnë një rend të ri botëror dhe të japin fund rendit botëror të udhëhequr nga amerikanët, sidomos pas luftës së dytë botërore, dhe nëse ka garanca të fuqishme nga Rusia me furnizimin e sistemeve mbrojtëse dhe një aleancë të mundshme me Iranin, nuk do të guxohej kush nga perëndimi që ta sulmoj Turqinë dhe prandaj Turqia do të ndihet e sigurt dhe të vazhdojë prosperitetin e saj ekonomik. A mund të jetë pra edhe kupola e Celik një model pra për vendet e tjera që synojnë edhe autonominë ushtarake? Po kuptohet, tani Shqipëria nuk ka asnjë sistem mbrojtës. Gjatë kohës së komunizmit të paktën kam pas disa sisteme mbrojtëse nga Kina. Sidomos po ashtu edhe Maqedonia, ku jam edhe unë, nuk kemi asnjë sistem mbrojtës dhe jemi në një kohë kur rrezikohet një luftë botërore, kuptohet që jemi në rrezik permanent. Shqipëria po ashtu bën pjesë edhe indirekt në luftën e lindjes së mesme me mbajtjen e terroristëve në Durrës të Iranit, me furnizimin me naftë të Izraelit dhe me mbështetjen diplomatike të Izraelit, dhe tani kuptohet që e gjikon sulmin e Iranit dhe mban anën e Izraelit, pra do të ishte në interes të Shqipërisë që sa më shpejt të ketë mbrojtje ajrore, për shkak se është e mundur ndonjë sulm nga Irani, për shkak se Shqipëria përzihet në atë luftë në anën e Izraelit. E qartë, mirë, zoti Daudi, ndjekim tjetër në dhe më pas rikthehemi. Grupi i armatosur Hezbollah ka emëruar Naim Qasem si udhëheqësin e tij të ri sipas një deklarate zyrtare të publikuar të martën. Qasem, i cili më parë mbante postin e nënkretarit të grupit, do të zvendësojë Hasan Nasrallah, ish liderin e Hezbollahut, i cili u vran në një sulm izraelit në Beirut në fund të shtatorit. Vdekja e Nasrallahut shënon një moment të rëndësishëm për grupin, pasi ai kishte udhëhequr Hezbollahun për disa dekada, duke transformuar atë në një forcë të fuqishme politike dhe ushtarake në Liban. Pas këtij sulmi dhe disa operacioneve të tjera që synonin zyrtarët e lartë të Hezbollahut, tensionet në rajon janë rritur ndjeshëm, duke nxitur shqetësime për përshkallëzimin e konfliktit mes Hezbollahut dhe Izraelit. Naim Qasem pritet të sjellë një qasje të re në udhëheqje, teksa grupi përballet me sfida të mëdha, si në arenën e brendshme politike të Libanit, ashtu edhe në rrafshin e gjerë të konfliktit rajonal. Mirë, zoti Daudi, çfarë ndryshime strategjike pritet të sjellë edhe emërimi i Naim Qasem në drejtimin e Hezbollahut? Po unë aty do t'ja urojsha detyrën e re, e merr në një kohë kritike për popullin e Libanit. Ai, si duket nga veshja, është hoç, pra është shkolluar në Iran, i takon drejtimit Shia, po nuk është si Nesrullahu, i cili ishte me turban të zi, që është simbolike familjes së profetit Muhammed. Pra, kuptohet që nuk e ka peshën e njëjtë si Nesrullahu, i cili gati 30 vite ishte